Më mëngjes, Andi. Mirë mëngjes, ju gjë me vëmendje, mendimi juaj. Mendimi im është, asnjëherë nuk ka ndue ujtë në zjarë, si thovë në atë nej, për 21 janarin. Po? Për deri tash. Po? Aty njerëzit, une jëm një njeri që e kom pas njeri ju në temë të zemërës në atë protestat ditë. Edhe janë vra njerëzit me duar në gjepa, po kur farë reagimi negativ, vetëm duke protestuar për drejta që i kërkonin Partia Socialiste. Po? Dashti, nuk ka fort, dhe me thonë, thëmën këtë punë, kush e dha urnin? Dijet kush mujta këtë dha në urnin me vra protestusit. Armët nuk janë dalë pe gjepa dhe si shtonë ke Berisha, me telegrafe, me qadra, me këto. I ka vra Garda Republikës me urdhën pe prërve. Edhe e prërët nuk kanë mujt aj lupa se si këshën zi synin me boj këput se gjoj jam kanë godit. Nuk me i kesh vra po e dhënë urdhën. O ministri Bramsim, o kërë ministri i Kosë. A shbërë tërësisht ose po, drejtësi, a duhet të jetoj spak pas vendimi gjykatës Strasburgut? E në bletemi situatën rrethana që jemi me drejtësinë e re, si e gjykoni? Pa tjetër, spaki duhet ta marrin në shqytim 20 janarin edhe ta vlerësojnë maksimum. O jetën e njerëzve, o shpa një parafën sa ty, asgjë nuk është kompleksi partizani. Asgjë nuk është ajo, para jetës njerëzve. Kapitali më çmuam si e shajnë në mërhozën në thonë të në kështë njeri ju. Këtu njeri ju është bo se kur të jakë të kooperativë zbujësore dikur. Mirë. Faleminderit për telefonat. Ma thuaj. Më vjen mirë për i punë. Më vjen mirë për i punë se disa mercenarë të Berijës me datën 22 ku janë këthyre protestuasit nga Tirana, ko thonë që ma mirë, kur shajtë që shkua me protestua kundra Berisht me ardhë në Samak, në arkivua gjepë për në Samak, i ko thonë ai. Ta shtë janë ardhë të na e bojnë tifozlin e Dirams. Ok, mirë, faleminderit për... Mirë, faleminderit për telefonatën, lutem besoj se ju dëgjova dhe ju kuptova shpërt në një tuaj.